Nga të ndalësh 3 vite mbrapa, aty. Ose i mbyll këmbën kur çohesh. Bravo, lëm tokë peshën përsëri dhe kemi të fundit high kick. Last one. I fundit. Bëjmë gati se Naldo? Let's go. E fundit. Bravo. Mateo, bëj pak më të vështirë. Po bëj hapi të. Ose Aldo, mesi se Naldo. Aldo, çohet, shumë dhe mesi. O që ndrit me e pak. Super. O ta. Do të më shtrime, do të më shtri, ashtu. Atëherë, nëse dëshiron grupi tjetër, mund të marrë dhe gjera më të mëdhaja, ose don dy. Se di. Vazhdojmë? Bëjmë gati grupi tjetër? Easy. Jepi Roger, go! Kështu. Bravo. Jepi Këtu, Roger. Po, bravo. Filloj. Bravo. Jepi. Po. Kështu, Marrim si bloke. Ah, Sipër. Jepi. Ule dhe pak. Shko, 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 shko. Shko se, jepi. O si shmu Bravo. Ule dhe pak girën më poshtë. A, aty. Çohu lart. Bravo. Stop. Iku. Tani kemi ushtrim tjetër. Pa, tani po. Tani kemi këtë plan. Fute barkun brenda, bëj kujdes. Shko, shko, shko. Këtu. Bravo. Go! Ej, come on. se. Po pse lat kështu? Është me emri. E di pra e di, po kjo i bën mirë. Kush kërcy? I bën mirë. Po është sport izoluese. Grim them. Go. E për ta që të ej. Unë kam, vetëm kam. Unë s'bën dot. Po se deri atë cheerleaders. Push up. Push up, push up, push up. Bëni push up pak. Vazhdo! Vazhdo pa pesh, vazhdo pa pesh. Miri, ama vazhdo tashi, vazhdo tashi pa pesh. Uli, ul, hapi këmbët, hapi këmbët. Hapi këmbët, vazhdo, vazhdo, vazhdo. Jo, jo, Shti vitën bravo, shti. Të para, me qik pak, si mirë, e mirë. Ulu, ulu, aty qëndro, bravo. Po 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 këtu. Nuk të bën gjë ajo se je pa pesh. Jepi, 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 ulu poshtë, ulu poshtë. O, atë mesme.